Agim Sulej, kalëm vali qytetit, karikaturave në Itali dhe ka ardhur tërësisht si piktor në këtë ekspozitë të tretë të ciklit të rënjve, duke u fokusuar tërësisht tek historia në këtë muaj po ashtu historik. Fillon kjo ekspozit me tablon e Skënderbeut, është një kokë meditim, një portret meditim me një përkrenare të gdhëndur të punuar në teknikën e vajt, po e gdhëndur e quaj unë artistikisht, sepse është punuar me pelerë të vogël dhe imtësira, çdo detaj i saj, është një burë i errënd që mendohet dhe të shikon pa të hedhur syt me një fjalë dhe ti e sodit me qetësi. Ekspozita përbëhet në 20 tablo. Në tablot historike bën pjesë edhe tabloja e kokës së prerë të Ali Pashës, një tabloj e njohur për publikun shqiptar dhe për ndodhet prej 30 vjetësh në Janin, në muzeun e Aliut. Kisha dëshirë që t'ia sillej publikut shqiptar në përmasa më të vogla. Ndodhet një peizazh i madh në qendër të galerisë ndër ekspozitës që është në Arimin, ku unë jetoj prej 27 vjetësh. Është një urë e vjetër romake e cila rilidh në mënyrë kulturore dhe imagjinare dy brigjet tona,